Përshëndetje. Le të shikojmë se si bëhet një veprim në ARK. Shkojmë tek menuja regjistrime. Veprime ARKA. Arkëtimet ose pagesat. Përmarrim rastin e një arkëtimi, arkëtime e re. Së pari, përzgjedhim njësinë e ARKës ku do të kryhet veprimi i arkëtimit. Në kategoria arkëtim është zgjedhur default. Përzgjedhim tek fusha ARKA. Arkën ku do të kryhet veprimi. Së dyti, plotësojmë numrin e dokumentit, pra mandatit të arkëtimit. Vendosim vlerën që do të arkëtohet, e cila automatikisht shkruhet dhe në fjalë. Plotësojmë datën e dokumentit, numrin serial, ose degën administrative në rast se e përket një zone të caktuar. Më poshtë, në gridën e më poshtme, kemi disa opsione. Nëse veprimin po e kryen një klient, një furnitor ose një llogari, të cilat përdorin për ato veprime në të cilin nuk përfshihet as klienti as furnitori, por janë veprime direkte të shpejta që nuk kërkojnë një klient ose furnitor. Por marrim rastin e parë klient. Tek fusha subjekti përzgjedhim kush është klienti që po bën arkëtimin. Në momentin që zgjedhim klientin, këtu kemi mundësi që veprimin ta lidhim me faturën, në rast se ai po shlyejë një faturë të caktuar dhe faturat e klientit të përzgjedhur dalin më poshtë, të gjitha ato faturat të cilat nuk janë të likuiduara, ose në rast se ai po kryen një likuidim pjesor të detyrimit, atëherë nuk e përzgjedhim faturën, asnjë nga faturat e mposhtme dhe thjesht marrim vlerën dhe një përshkrim likuidim pjesor detyrimi. Mund të vendosim një numër telefoni tek fusha numër telefoni, ose në rast se kjo ishte një pagesë jo fature, atëherë e zgjedhim ose nuk e zgjedhim si opsion. Në fund klikojmë butonin ruaj. E njëjta gjë në rast se do të ishte likuidimi nëpërmjet faturës, pra nëse ai ka një faturë konkrete për të regjistruar. Mjafton që ta përzgjedhim faturën. Dhe në këtë mënyrë ajo merr të dhënat e faturës konkrete nëpërmjet datës, numrit të faturës dhe vlerën e caktuar. Në fund klikojmë butonin ruaj. Ju faleminderit për vëmendjen. Punë të mbarë.